T'ka ndodhë me dalë te dera e oborrit se t'u ka dokë që po të thirr dikush? A të ka ndodhë me koncentru shikimin tan me një vend se ke mendu që e ke pa dikon? A të ka ndodhë që ti me i fol dikujna se ke menu që është dikush tjetër? Krejt kto na ka ndodhë. A din çka po du me thanë? Veshi yt, syni yt, menja jote të rrejnë. Krejt na kanë rrejt. Kështu që mos u bazo n'këta, mos u bazo n'këta, as në këta, bazohu në ato që ka thonë Allahu Azza wa Jall. Kjo është përgjigje për ata që na thojnë, a e keni pa xhenetin, a e keni pa teala Allah, a e keni pa Allahun që po i besoni. I thojnë atyne që menët tona na kanë rrejt shumë herë, e jamja dhe jotja, veshi jonë na kanë rrejt shumë herë, e jamja dhe jotja, syni jot të ka rrejt s'di sa herë. Kështu që nuk ju besojna ma këtyne. I besojna asajna që ka thonë Rabbul Alemin, Allahu Azza wa Jall.